الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على نبينا محمد. Falënderimet i takojnë të madhit Zot i qofshim atij i fal. Përshëndetjet janë mbi pejgamberin Muhammed alayhis salam. I madhi Zot qofshim fal. Ne jemi njerëzit e tuaj që ose ti nuk do na krijoje ne nuk do të ishim fare. Ne që jemi tashmë prezent po edhe 8 miliard njerëz janë botë. Madhi Zot falënderit pafund për jetën që na dhe, për mirësitë që na dhe, për familjen që na dhe, për sekondat, për minutat, për ditët, për javët, për vitet e jetës tonë. Faleminderit i madh i Zot pafund. Lutemi i madh i Zot në i falësh kusuret e gjinafet tona, sepse ti gjithmonë na u drejtove me të mirë, por ne shpeshherë ta kthejmë me të keq. Për këtë arsye themi drejt për drejtë sot në këtë natë begat, që mëkatet që i kemi bërë gjithë secili prej nesh nuk i ka pas se kemi dashme të tregu mendimin ndaj teje, hasha lillah. Çdo mëkat që është bërë për çdo kujt për nesh i madh i Zot është bërë për shkak të një pasioni që ka mbi Zotru. Për shkak të një mosditurie të çastit. Për shkak të një mendjelecie që njeriu e ka mashtruar. Për këtë arsye i madh i Zot ja ku jemi sot përpara teje. Sonte në këtë natë begat duke të kërkuar falje dhe duke të kërkuar të na përmirësosh në tarmë. Në Kur'anin femlar na ke mësuar një lutje ku thotë Zot na fal e na mëshiro se ti je më i miri mëshirues. Po në qofë se Zot nuk na falë dhe nuk na mëshiron, ne do t'jemi për atyre të humbër. I madhërishmi Allah, na falë neve, familjet tona dhe gjithë imetin e pejgamberit Muhammed a.s. Po Zot falë, mëshiroj, lartësoj, begatoj, fisnikëroj, baballaret edhe nëna tona. Zot kush ka ndru jetë, ndriqoja shpirtin atje ku e ka. Zot kush ka ndru jetë, ndriqoja shpirtin atje ku e ka. Zot kush ka ndru jetë, në gjennet qoja, oj madhi Zot qofshin falë. Qoja këto lutje atyre që kanë ndru jetë si për gëzim, dhe thuja i madhi Zot që ne nuk e harojmë, me lutje gjithmonë i kujtojmë. I madhi Zot lutemi që tri dhe trejat, ti falësh, ti mëshirosh, ti arsimosh dhe ti bësh moralçë. Lutemi i madhi Zot që tri dhe trejat, ti bësh njerëz me dije, njerëz kulturuar, njerëz me etik, njerëz që ruen nga pasionet që në atë moshë me të vërtet të shkatrojnë. Ruaj madhi Zot trinjtë dhe trejat tona nga rreziqet e kësaj kohe, ku veset janë shpërndar i madhi Zot dhe çdo ves i madh që i prek mund t'i shkatërrojë jetën në darkë. Ruaj sundues i madhi gjithësisë, udhëzoj zemrat e tyre në Islamin e pastër. Udhëzoj në Islamin e dijes, në Islamin e mesatares, në Islamin i madhi Zot të bukurisë dhe të pastërtisë, në Islamin real, në Islamin e mjaltit Kuranit, në Islamin e mjaltit dhe të perlave profetike. I madhi Zot lutemi që fëmijët tanë t'i rush. O Zot në këtë natë madhnushme të Ramazanit lutemi na i ruaj fëmijët tanë. O Zot na i përmiso fëmijët tanë. O Zot ne do të ikim nga kjo botë dhe ndoshta fëmijët do jetojnë, siç është e natyrshme. I madhi Zot ruaj ato dhe bëj që ne të na vazhdojnë sevapet nëpërmjet fëmijëve edhe kur të kemi ikur nga kjo botë. O i madhi Zot fëmijët tanë të jenë dietar, shkencëtar, hafiz Kuranit famlar. Ruaj fëmijët tanë i madhi Zot nga çdo e keqe. Bëj ato o Zot i madh që neve të na kënaqet shikimi, zemra dhe mendja me to. Bëj fëmijët tanë i madh i Zot nga dietarët e mëdhtë të umetit Islam. Bëj i madh i Zot fëmijët tanë që drejton njerëzimin në madhështinë dhe në rrugën tënde. Bëj i madh i Zot fëmijët tanë të nxjerrin njerëzit nga errësirat në dritë, nga ignoranca në dituri, nga rruga e shejtanit mallkuar në rrugën tënde i plot fuqishëm. Ruaj ato nga ardhmja që mund të jetë me plot surpriza, me plot rreziqe, me plot vese. Ruaj madhi Zot se më qofë se ti nuk i ruan, ato do t'jenë të humbur. E më qofë se ti i madhi Zot i ruan, asnjëri nuk i bën dot dëm. Lutemi i plot fuqishëm. Lutemi o i gjithë pushtetshëm. Lutemi o i madhërishëm. Lutemi o shpikës i madhi i qejve dhe i tokës. Lutemi o krijues i jonë i dashëm. Lutemi ty që ke ndorë gjithçka dhe shpirtin ton, jetën ton, familjen ton. Që kur të vijë qasi që do të ndajmi nga kjo botë, themi fjallën La ilahe illallah. Po Zot në botë të ndajmi nga kjo botë me shahadet, me fjallën e vyshme dhe të lartë La ilahe illallah. Po Zot asgjë s'ka më vlerë. Kur vjen ai qast, çdo gjë lehet dhe njeriu s'merr asgjë me vete. O lumë për ne i madhi Zot, në qofë se kur japim shpirtit jesh i knaq me ne. Qofë se ti je i knaq me ne në qastet që do të largohemi nga kjo botë, asgjë s'kemi lënë, gjithçka kemi marrë. Në qofë se i madhi Zot, kënaqësia jote nuk është me ne në qastet e vdekjes, asgjë s'kemi marrë edhe asgjë s'do të gjejmë. O Zot, i knaq me ne kur t'japim shpirt, e na përgatit neve për në xhennet të Firdaus.
O Zot i gjithësisë, na ri nga zjarri i xhehenemit. O Zot, na bashko me pejgamberët ditën e gjykimit. O Zot, na bashko me punëmirët ditën e madhe ditës gjykimit. Na jep librin i madh i Zot nga e djathta. Na mbush peshorën me vepra të mira, na bën ta kalojmë sa më shpejt urën e siratit, ja Rabbel Alamin. Dhe na bën neve nga ato që do hynë në xhenet. Jo vetëm vetën e tyre, me familjet e tyre, me afërmit e tyre dhe me gjithë ato që i kanë dashur në emrin tënd dhe janë dashur në emrin tënd. Dhe na mundsoj madhi Zot qofshin fal, ta shikojmë bukurinë, madhështinë tënde në xhenet. Gjëja më e bukur dhe më e vlefshme ajo është i madhi Zot, mos na e bë haram neve atë. Siç është përshkruar që edhe banorët e xhehenemit do vujnë në xhehenem, por vujtja më e madhe e tyre është që nuk do ta shikojnë madhështinë tënde, bukurinë tënde, lartësinë tënde. Na boj madhi Zot nga ato që do të shikojnë ty në xhenet e do jenë në mëshirën tënde në xhenetet më të larta. O Zot, kush është i smur, largoja smundjen. Kush është me shëndet, na ruaj shëndetin tonë. O Zot, qofshim fal, sepse besimi e shëndeti janë dyshinat ku ka mundësi njeriu në të ardhmen të bëjë mirë. O Zot, lutemi që në këtë Ramazan çdo vepër të mirë që e kemi bër, ti na e pranosh. E çdo kusur i madh i Zot na e largosh. Lutemi që në këtë Ramazan të kemi qenë pjesë e natës kadrit. E të na i shumëfishosh veprat e mira, o Zot, se kemi shumë nevojë. E ku ka njeri më të lumtur e më të mirë se ai që ju shumëfishuan të mirat e ju falën gjinafë. Na bon, o Zot, gjithësisë prej tyre. Lutem i madhi Allah për i merak shumë të madh që kam. Gjithë njerëzit e vegjël kanë dëshirë t'i dojë dikush. Kanë dëshirë t'i dojë njerëzia. Kanë dëshirë t'i pëlqejnë, kanë dëshirë për like, kanë dëshirë për t'u shfaqë, kanë dëshirë për t'i lavdru. Hasha lillah, largë ne i madhi Zot nga kjo. E vetëm një dëshirë, i vetëm një pasion i sinqert, është që o Zot nga bëjnë nga dashurit e tu për cilës ka frikë për të dhe dëshpri. I madhi Zot qofshin falë, ti e din zemrën tonë, i vetëm i qëllim është nga bëjnë nga dashurit e tu për cilës ka frikë për të dhe dëshpri. O Zot, mjafton për ne, fillimi dhe mbarimi është kjo. Na bën nga dashurit e tu për cilët s'ka frikë për të dhe dëshpri. O i madhi Zot, na bën nga të devotshmit të cilët ti i donë shumë. O Zot, këto ishin lutje tona, përgjigja është vetëm nga ti. O Zot, këto ishin lutje tona, mëshira jote, qoftë me ne dhe na pranohen këto lutje. Na jep mirë të kësaj bote dhe mirë të botës tjetër, na ruaj nga zjarri i xhehenemit, na fal neve për ndër tanë, dhe gjithë umetin e pejgamberit Muhammed a.s. ditën kur do të dalim përpara teje. Amin. Amin. Amin.